Paton Bislimi Tregon se ishte ai që kishte kërkuar që Vulini të futet në listën e Zezë të Shtetit Bashkuar. Antari i Borxhit Ekzekutiv të Ligës Qytetare ai ka përshëndetur vendimin për përfshirjen e Departamentit Amerikan të Thesarit, për përfshirjen e drejtorit të Agjencisë për Siguri dhe Informacion të Serbisë Bia Aleksandr Vulin në listën e Zezë të Departamentit Amerikan të Thesarit. Bislimi nëpërmjet rrjetit social Facebook ka treguar se në 6 maj të vitit kaluar përmes një letre drejtuar sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken, kishte kërkuar që Vulini të futet në listën e Zezë duke paraqitur argumente se Vulin ishte një kërcënim serioz për destabilizimin e rajonit kundër vlerave evropiane dhe amerikane. Bislimi thekson se është mirë njohës që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përkushtuara për paqe dhe prosperitet në Ballkanin Perëndimor, veçanërisht për mbështetjen e Republikës së Kosovës. Përjetësisht mirë njohës Shtetet e Bashkuara për vendosmërinë e tyre për të sjellë paqe dhe prosperitet në Ballkan, veçanërisht për trujtur e përkrahur Republikën e Kosovës si projektin më të suksesshëm të shtetit ndërtimit në nëmbrellën e Shtetit të Bashkuar, shkruan Bislimi. E ka publikuar dhe faksimilin e letës që i pa dërguar sekretarit Blinken. Vulini ishte edhe mbetet zyrtari korruptuar, gjithë cilin ashtu e kam potencuar në letën time. Në ndritën e këtyre argumenteve dhe fakteve, si të bazuar në veprimin dhe fjalet e Vulinit, shihet kjarta se përfaqëson një kërcënim serioz për destabilizimin dhe vlerat evropiane dhe amerikane dhe disa vendet të tjera të rajonit. Përjetësisht mirë njohës Shtetet e Bashkuara për vendosmërinë e tyre për të sjellë paqe dhe prosperitet në Ballkan, veçanërisht për trujtur dhe për krahur Republikën e Kosovës.